Hapësirat publike në Shëngjin nuk janë as pak të mjaftueshme, ndërkohë që sezoni turistik është në kulmin e tij. Subjektet private kanë zaptuar thuajse të gjithë vijën bregdetare, duke penalizuar qytetare që nuk kanë mundësi për të paguar kostot e shazlloneve. Edhe këtë vit Bashkia Lezhës i ka dhënë më shumë prioritet subjekteve private, duke anashkaluar hapësirat publike. Qytetarët të cilët pushojnë në plazhe publike kërkojnë më shumë hapësira, pasi edhe ata që janë lënë po zaptohen nga privati. Ne vim vit për vit këto, edhe si vjet ishi qik më mirë, për përse për këtë hapsira publike, unë shikoj që pak vene kishe hapsira publike, sepse i kanë zonë privati më të shumëtën, edhe kishin erë duke erë të i zonë ato venet publike, privati. Për ne unë shqetësova këtë vit, kërë erda, se unë isa të shi për me pa, me 31 që erda, për me pa venet, edhe nuk gjeta, më shumë gjeta këtu në këtë ven ku jam. Mirë është që të liron që të ketë dhe këtë publiku të kenë atë venin e vetë, se nuk janë gjithë, nuk e kanë mundësin të gjithë. Për shemë se ne mund të hikim për shemë dhe ke ajo privati, për prapë se prapë, është shtrejtësia, shtrejtë fërtë. Duket se kam gjuhë që 5.000 lek, dikur ka qenë 3.000 lek, si vjet ishe bo 5.000 lek. Problemi i hapsirave publike është ngritur edhe në mbledhjen e organizuar pranë prefekturës, ku janë paraqitur problemet e cilat janë evidente në bregdetin e Shëngjinit. Mungesa hapsirave publike në plazhin e Shëngjinit ka qenë në vazhdimësi një problem shqetësues për vite me rallë.